Mirë të Vizion Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në Vizionin e Pasdites. Faleminderit që jeni përpara ekranit tonë për të ndarë këtë hapësirë deri në orën 18:50. Ne do të jemi në pjesën e parë me një nga ngjarjet më të rëndësishme të muajit nëntor, që përveç festave kombëtare është edhe Panairi i Librit. Ka nisur që prej ditësh së djeshme, sigurisht në Pallatin e Kongreseve, si një traditë kjo që në fakt ka tashmë 26 edicione. Në ditën e sotme në pjesën e parë në fakt do ndalemi gjerësisht për përcjell pak atmosferën që vjen nga Pallati i Kongreseve dhe sigurisht për të ndalur tek Botimet Living që kanë edicione shumë të rëndësishme sa i takon këtij sezoni, libra të cilët janë edhe bestseller, kështu që detaje shumë të rëndësishme do të vinë në pjesën e parë. Në pjesën e dytë ne do të jemi me një nga modelet më të rëndësishme në Shqipëri, siç është Frenki Çeko, ajo ka arritur që të ketë edhe pjesëmarrjen e saj në pasarele shumë të rëndësishme ndërkombëtare, nga ana tjetër të jetë edhe një nga stilistet më të mira në Shqipëri, duke marrë po ashtu çmime të cilat asaj kanë dhënë motivimin për të shkuar edhe më tej. Pjesa e fundit i dedikohet një personazhi i cili është mjaft i veçantë, siç është Tomislav Perusi, që ai është djalë nga Beogradi, por prej kohësh tashmë jeton në Prishtinë, duke t'i kaluar edhe ato paragjykimet se duke qenë serb nuk mund të bashkëtojë në Kosovë. Ai e do Shqipërinë, në fakt të gjë e shpreh, ka një noft tashmë nga miqtë e tij të Kosovës dhe do që të quhet lulzim. Ne sot do të flasim me të pikërisht për na treguar se sa e vështirë ka qenë që të integrohet në Kosovë, në Prishtinë ku edhe jeton tashmë si albanolog. Kjo është puna dhe profesioni i tij dhe e flet shumë mirë gjuhën shqipe, kështu që biseda do të jetë shumë e lehtë me lulëzimin. Siç e thash, pjesa e parë do t'i dedikohet Panairit të Librit, ne do ndalemi gjerësisht një material i cili në fakt ka nisur që prej ditës së djeshme për të kuptuar se sa ka qenë interesi i lexuesve do të vijë në këtë pjesë të parë, por fillimisht do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Çiljeta Hajdini, e cila është vendosur në stendën e Botimeve Living për të na sjellë ato që thash janë detaje shumë të rëndësishme për librat që vijnë për këtë sezon. Përshëndes më njëherë Çiljetën. Çiljeta, përshëndes. Është kënaqësi në fakt që ju kem bashkë me një nga profesoreset më të rëndësishme apo redaktoren e Botimeve Living. Na tregoni pak për ato që mund të jenë librat më të rëndësishëm dhe që kanë tërhequr, duhet thënë, edhe lexuesit që nga dita e djeshme apo jo. Po. Përshëndetje Brikena, ne ndodhem rreth pranë stendës librarisë Botimeve Living dhe pranë kam redaktoren Pranvera Palushi, e cila do të na jap edhe më shumë detaje. Pranvera, ju jeni për disa të vit radhazi në këtë panajirë. Si kanë qenë ndryshimi i vizitorëve dhe dashamirësve të librit? A ka pasur ndryshim ndër vite apo jo? Ne nga viti në vit kemi parë një rritje të interesit të lexuesve dhe të vizitorëve pranë stendës tonë, se për ne ky është si një shpërblim një herë në vit që ballafaqohemi me lexuesit. Dhe vërejmë gjithmonë interesim gjithnjëherë në rritje. Jemi të kënaqur, shpresojmë që të kemi përmbushur kërkesat e tyre edhe për si vjet. Cili është titulli që ju këtë ditë keni shitur më së shumti? Atëherë, titulli që kemi shitur më së shumti dhe autoria që nuk zhgënjen kur është Colin Hoover me, po e kemi, po patjetër, Kurrën e Kurrës. Ky është një libër që do t'i lërë lexuesit pa frymë dhe do t'i bëjë të besojnë në dashurinë e vërtetë, një romans gërshetuar me mister dhe me pak thriller. Këtë vit me këtë titull ajo vjen në bashkëpunim me Terrin Fisher, një bashkëpunim shumë interesant, shumë intrigues në stendën tonë. Duke parë ditën e djeshme dhe ditën e sotme, si ka qenë fluksi i vizitorëve? Ka qenë i kënaqshëm për ju? Ne jemi të kënaqur, presim gjithashtu, duam të shohim, edhe kemi fundjavën përpara, kështu që për këto dy ditët e para kemi qenë shumë të kënaqur me pjesëmarrjen, me interesimin e treguar nga lexuesit. Shpresoj t'ja kemi arritur qëllimin ton. Sa variojnë çmimet dhe ulja e çmimeve, domethënë lexuesit që vijnë në stendën e Living, sa përfitojnë? Gjithë stenda, po të vëshëre, është ka oferta. Çdo libër është me ofertë. 20%, 40%, kemi një pjesë të mirë, kemi një kënd të posaçëm, kemi librin anglisht, këndin, edhe ai gjithashtu me ulje. Lexuesi vetëm mjafton të afrohet sepse këtu ka oferta. Do të kënaqen dhe ky është përfitimi më i mirë për ta, që të blejnë sa më shumë tituj me çmimet më të mira. Gjithmonë shpitbotuese kanë nga njerësi, por kanë nga ata persona që ju vijnë këtu dhe ju kërkojnë edhe librin elektronik? Të them të drejtën, nuk kemi pasur. Duke parë digitalizimi, libri elektronik mund të ketë hyrë, ne kemi vënë re që njerëzit janë ende të interesuar për librin fizik, për ta ndier, për ta shfletuar, për të ndier aromën ati. Jemi shumë të knaqur që jemi ende tek libri fizik dhe uniteti që ai ofron. Grup mosha që e pëlqen më së shumti librin?
Pranë stendës tonë vinë më së shumti rini. Si vjet ne kemi sjell edhe letërsi për adoleshent, që kemi tërhequr adoleshent, 20-30 vjeçarët, nuk dua të përjashtoj as moshën e tretë, sepse dhe për ata ne kemi libra që gjejnë veten, pak a shumë domethënë ne tërhiqim të gjitha moshat. Do të theksoja pak më së tepër me 20-30 vjeçarët. E bëj një pasqyrim në cilët janë ato tituj që ti sugjeron më së shumti moshës së rinisë, domethënë dhe më pas moshës së tretë. Okej, okay, unë do të përmendja disa tituj që ne i kemi këtu. Balada e Akilit, ky është një ritërgim drithërues, thellësisht emocionues dhe krejtësisht unik i legjendës së Akilit dhe vet luftës së Trojës, një histori par e ritërguar komplet ndryshe, krejtësisht unike nga ajo çfarë ne dinim për heroin, për Akilin dhe për luftën e Trojës. Është një libër shumë mbreslënës. Një titull tjetër që unë do të veçoja është një verë italiane, një rrugtim magjik në fuqinë për fuqinë e dashurisë nën bi në brigjet e Amalfit Marramendës, një libër ku autoria ka gërshetuar romancën me misterin, që ka ardhur në një balancë shumë të bukur. Tjetër libër, siç e përmenda edhe ceka të pak më parë, Kurrën e Kurrës, libri më i shitur dhe shumë i kërkuar, autore që nuk zhgënjen kurrë. Shpresoj që të kemi përmbushur kërkesat e lexuesve sepse e sjellim në bazë të kërkesave të tyre. Dua të theksoj edhe një libër i ri, i vetmi në, po. I vetmi në llojin e vet, në shtëpitë botuese në Shqipëri. Libri Menopauza ndan histori të ndryshme të grave në menopauzë, që çfarë do të thotë ky libër, se duhet ta bëj. Okej. Duke ky libër ka një veçanti, është bërë një përmbledhje e të gjitha eksperiencave që janë shkruar autores në adresën e saj. Ajo i ka grupuar të gjitha këto për të bërë shumë të tjera të mos ndihen vetëm, të kuptojnë qartë dhe të mos druhen dhe të flasin hapur për këtë proces kaq jetësor në jetën e femrës. Ka informacione shumë të rëndësishme, të detajuara, gjithëpërfshirëse që do të interesonin besoj unë çdo lloj grup moshe pavarësisht se i adresohet një grupi të caktuar. Pse e quan autorja Pranvera e dytë? Sepse është një ndryshim rënjësor që ndodh në trupin e femrës, që nuk duhet anashkaluar, informacione të cilat nuk janë thënë mos haptazi. Gjëra që duhen ditur jo vetëm nga femrat vetë, por dhe nga familjarët, nga bashkolegët, informacione që duhet ditur për të ndihmuar femrën në këtë proces kaq të vështirë. Është Pranvera e dytë sepse është një rilindje, një tjetërsim i trupit të femrës. Prandaj edhe autoria ka titulluar, ka quajtur të tillë. Gjitha këto tituj ne i përfitojmë me 40% ulje apo variojnë? Këto variojnë. Titujt e rinj kanë diçka më pak, por më së shumti të gjithë titujt kanë oferta. Përveç pjesës së madhe të titujt që janë me 40%, të gjithë titujt kanë oferta. Moshën e vogël keni menduar për fëmijët? Po patjetër, ne kemi libra edhe për kemi menduar edhe për fëmijët. Dua të përmend këtu Pepën, Mashën dhe Ariun që janë figura aq shumë të njohura të spikatura për ta. Fëmijët kanë këndin e vet aty në qoshe, të gjithë aty mblidhen, aty pastaj Pepa vjen me një kolan me disa libra, ata zgjedhin të preferuarat e tyre. Do ketë ndonjë ditë gjatë Panairit që mund të kenë uljet edhe më të larta, ndoshta nga fundi Panairit dita e shtunë, apo çmimet do qëndrojnë njëjtë? Çmimet ne kemi vendosur sa më shumë të leverdishme që ditën e parë. Lexuesi domethënë të vi dhe të kënaqet që ditën e parë të mos i lëm, të mos ua bëjmë me hile atyre që vinë në fundjavë, kemi menduar që të kënaqim të gjithë. Ofertat kanë filluar që ditën e parë dhe do të vazhdojnë deri në fund. Unë dua ta falenderoj shumë Pranverës sepse ka qenë e disponueshme edhe ditën e djeshme, pavarësisht impenjimit të madh që ka patur në ditën e parë, ndoshta me morin e lexuesve që janë bashkuar stendës. Ky është edhe orari besoj edhe më i frekuentuar i Panairit, kështu që unë nuk do doja që ti marrim më shumë kohë Pranverës, por materiali që ti ke përgatitur ditën e djeshme dhe që ne do të sjellim për shikuesit tani, sjell pikërisht këto detaje të rëndësishme, jo vetëm të botimeve Living, por edhe të titujve kryesor, siç e tham, të atyre që janë librat më të rëndësishëm që Botimet Living janë kujdesur të në këtë Panairi i cili do të jetë deri ditën e diel. Unë të falenderoj shumë, falenderoj edhe një herë Pranverën që ishte disponueshme për na dhënë informacione shumë interesante dhe ndoshta disa këshilla për gjithë lexuesit se çfarë duhet zgjedhin në këtë Panair. Të falenderoj edhe një herë. Vërtet, faleminderit ju, faleminderit Pranverë. Mirë, ne siç e thash do të kemi mundësi të ndjekim një material tani i cili është fokusuar tek dita e parë e Panairit, një material i cili tregon për atmosferën, por mbi të gjitha mbi ato çfarë do të keni mundësi të gjeni tek Botimet Living. We'll be right back.
që prej vitit 1998, Panairi I Librit në Tiranë është tashmë një nga aktivitetet e përvitshme kushtuar Librit. Sipas një tradite të bukur, muaji nëntor njihet ndryshe edhe si muaji I Librit. Ndaj edhe këtë vit, më 15 nëntor, në ambientet e Pallatit të Kongreseve, ka startuar edicioni I 26 I tij. Panairi I përvitshëm I Librit mbledh bashkë shtëpitë botuese nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malizi. Shkrimtar, poet, përkthyes dhe lexues të cilët qëndrojnë përgjatë ditëve të Panairit për të takuar nga afër lexuesit apo për të mbajtur tryeza bisedimi, ku në fokus është vetëm libri. Si çdo vit, në Panair shtëpitë botuese prezantojnë tituj të rinj. Në lëmin e librave të nxjerr, lexuesit ndeshen me plot surpriza të bukura dhe ulje të konsiderueshme. Shtëpia botuese Living është një nga stendat e cila qëndron në katin e dytë të Pallatit të Kongreseve. Në të gjenë veprat autorëve nobelist, fitues të çmimeve të ndryshme letrare, e po ashtu bestseller. Këtë edicion të 26 të librit, shtëpia botuese Living ofron tituj të rinj më shumë se asnjëherë më parë. E ndryshe nga vitet e shkuara, klasikët zënë një vend të rëndësishëm në listën e titujve të rinj. Por, në stedën Living, dashamirësit e librit do të gjenë jo vetëm letërsi artistike, por edhe biografi, thriller, mister, histori e lifestyle, ku për herë të parë do të keni një libër unik në llojin e vetë, si që është botimi menopauza. Duke parë që jemi në Panairin e Librit dhe kjo edicionin e tij të 26, është vetëm dita e parë, por ju si po ju duket pjesëmarrja e gjithë ardhshëve dhe të gjithë që e duan librin? Si që the edhe ti, është viti 26, për ne që jemi një shtëpi botuese relativisht e re, është diku viti I 9 që marrim pjesë në Panair. Krahasimisht me vitet e tjera mund të them se është, pavarësisht se është dita e parë, është një ditë e kënaqshme. Kemi pasur një fluks lexuesish të menaxhueshëm, sepse ditët në vazhdim ne e dim nga vitet e tjera që është pak më e vështirë për t'i menaxhuar. Gjithsesi jemi të kënaqur, shohim që kanë dëshirë për të qenë pranë stendës, për ta shpar librin, për ta prekur atë, për të hulumtuar, për të ditur titujt e rinj. Mosha që ka ardhur më shumë për t'u vizituar, cila është? Më së shumti vinë të rinj pranë stendës tonë, nuk do të përjashtoj edhe moshat e tjera. Kemi në të 20-tat, në të 30-tat, mund të them që prekim edhe moshën e tretë, shumë pensionistë që vinë edhe gjejnë veten në stendën tonë. Jo, fokusi ynë është që ne të përmbushim kërkesat e çdo lexuesi, çdo grup moshe, çdo kategorie. Pra ne kemi sjell çdo vit ashtu si edhe si vjet, letërsi klasike, thriller, biografi, për adoleshentët sidomos si vjet edhe për fëmijë. Si variojnë ulja e çmimeve dhe oferta që ka pikërisht të Panair? Gjithë stenda jon ka oferta, të gjithë librat janë me oferta, asnjëri nuk është në çmimin e vet original, por do të theksoja që I kemi duke filluar nga 40% ulje dhe I ftoj të gjithë lexuesit dhe të gjithë dashamirësit e librit që të përfitojnë nga këto ditë dhe nga këto ulje. Pikërisht ky është edhe qëllimi I Panairit, të vinë të përfitojnë sa më shumë tituj me sa më shumë ulje. Disa nga titujt kryesor që ju do t'i veçonit edhe do e bënit edhe si mesazh që këtë libër duhet ta lexoni patjetër, nuk do t'i humbas. Atëherë ne kemi një stër librash, si vjet si asnjëherë tjetër ne kemi ardhur me 30 tituj të rinj, ndër të cilët unë do të veçoja disa, por në të gjithë këta tituj, qoftë edhe ata të vjetshmit, ne kemi të gjitha kategoritë, siç thash, edhe të gjithë për të gjithë grup moshat edhe për të gjitha zhanret. Unë do të veçoja disa sjellim Ma Marta Helkelin, që është një autore që neve e kemi pasur. E risjellim si vjet me Trëndafila të humbur, një libër shumë tërheqës, jam shumë e sigurt që në çdo faqe të tij të gjithë lexuesit tan do të gjejnë veten, por do doja ta theksoja sepse ky është ndër librat tan më të fundit që kemi sjell apo sa fat për Panair. Kemi për herë të parë sjellim trilogjinë e Harabelit të Kuq dhe ky është libri I parë I trilogjisë nga autori Jason Matthews. Është një libër spionazh, ka shumë mister dhe në çdo faqe e tij të mban mbërthyer deri në fund derisa lexuesi të lexojë të gjithë historinë. Doja të theksoja një titull tjetër, është Vajzat e zhdukura të Willowbrookut, një histori bazuar në një histori të vërtetë, me një pen rrëqetëse ka ardhur dhe ka ardhur shumë bukur e sjellë edhe në Shqip.
Colin Hoover nuk kishë si të mungonte këtë vit, ka qenë një autore ajon shumë e sukseshme, si vjet ajo ka ardhur me një bashkëpunim me Terrin Fisher, të dyja së bashku kanë sjellë një libër thriller, Kurrën e Kurrës, që nuk do doja të zbuloja asnjë gjë rreth këtij, është i gjithë mister dhe lë lexuesin që ta zbuloj, ta shfletoj dhe ta zbuloj. B.A. Paris është edhe kjo autori që ne kemi sjell dhe lexuesit janë mësuar me stilin e saj, me letërsinë e saj, si vjet vjen me librin Dilema. Është në të njëjtin zhanër, jemi aty tek thrilleri psikologjik, shumë mister, qithaq i bukur sa librat e tjerë që përmenda. Nuk dua të lë pas dore Daniel Silvan. Të gjitha dhuruesit e kolanës së Daniel Silvës dhe Gabriel Alonit, ne kemi sjell si vjet librin Urdhri. Është vërtet shumë interesant në vazhdim e gjithë librave të tjerë që ky shkrimtar ka sjell për lexuesin tan. Po libra pak më soft për ambisat ndoshta apo kuzhina, libra për shëndetin mund do të përfshi stenda? Po patjetër, stenda jon ka këndin, është në cep, këndi i mirëqenies, aty ka libra për si haushje u rezato, si të ushqemi shëndetshëm, të jetojmë shëndetshëm, kemi receta gatimi, kemi librat festiv që janë shumë të kohës tani, duke qënë se kemi dhe festa për para, dhe më thënë, gjdo anvis do të gjej aty atë këndin e vetë të gatimit edhe të knaqësisë. Doja të theksoja edhe një libër tjetër që kemi sjell, është tek libër më shumë shëndeti, menopauza, për të gjitha ato zonja që siç cilësohet edhe në libër, për të ulumtuar më shumë për pranverën e dytë të jetës së tyre, ne sjellim librin Menopauza. Një tjetër shtëpi botuese e pozicionuar në katin e parë të Panairit është dhe shtëpia botuese Dukagjini, një nga përfaqësueset më të denja sa i përket servirjeve të botimeve të Kosovës, Maqedonisë apo edhe Malit të Zi, duke bërë bashkë të gjitha autorët dhe përkthyesit nga të gjitha trevat shqiptare. Një ribotim i librit të dashur për të gjithë siç është Princi i Vogël, i cili vjen në formatin më tërheqës se kurrë, për sa i përket ilustrimeve që përcjell tek lexuesi. Cilat janë disa nga titujt dhe botimet që kanë përzgjedhur të servini në këtë panajer? Dukagjini ka diku 30 tituj të rinj, të cilat janë pjesë e kolanave ekzistuese ose e kolanave që ne i kemi riaktivizuar, kështu për shembull është kolana Fryma që synon të sjellë literaturën më të mirë dhe më në zë për shkencat sociale dhe shkencat humane, një ndër kolanat më me traditë të Dukagjinit, mandej kemi kolana të tjera mjaft prestigjioze mes të cilave kolana e Fuxhiu me cila financohet është financuar nga Creative Europe dhe nga shtëpitë botuese kosovare Dukagjini është e para që bëhet pjesë e një projekti të tillë, po kështu kolana Anima që sjell titujt më në zë të letërsisë botërore dhe ato tituj edhe autorë që në një farë mënyrë kanë bërë histori të përkthyera prej përkthyesve, gjithashtu më të talentuar dhe më të mirë që ne kemi në Shqipëri po dhe në Kosovë. Për shembull, e kemi Princin e Vogël, të gjithë ata që janë që e lexoj një herë këtë libër fundoj duke u dashuruar me të. Princi i Vogël është përkthyer në disa versione sigurisht, por ne sjellim versionin ton me ilustrime dhe të gjithë librat kanë një kopertin që është mjaft interesante hard copy, edhe që edhe qëndron edhe lidhet shumë bukur edhe me botimet e tjera, mes të cilave kemi meditimet e Mark Aurelit, Fermën e Kafshës, po ashtu është vepër shumë e rëndësishme dhe Princin e Makiavelit. Kolana tjetër është kolana klasikët e cila përbëhet nga vepër pra që janë të rëndësishme për filozofinë e artit, për teorinë letrare dhe kështu me radhë. Kështu që prurjet janë të shumta edhe janë prurje mjaft cilësore, por nga ana tjetër Panairi është një mundësi shumë e mirë që lexuesi i Tiranës të ketë mundësi që të marrë në dorë ato votime që janë votime të Kosovës apo të Prishtinës në rastin konkret në mënyrë të tillë që ta shtojmë atë komunikimin edhe ndërveprimin mes njëri tjetrit dhe ku ka më mirë se sa kur kjo ndodh përmes librash. Tërë kam gjetur një libër për çonin tim 9 vjet. Gjithashtu kam gjetur edhe dy libra të cilët flisin për mister. Barnatoria humbur, gjithashtu dhe Julie Clark mashtrimi. Jam shumë tek librat klasik të vjetër.
Të them të vërtetën, sipas humorit apo sipas gjendjes në cilën jam duke përjetuar, varet pastaj te libri që zgjedh. Atëherë është një libër budallaj. Pse? Sepse dua në fakt një kulturë armene pak më shumë. Edhe ishte nga shekuj 18, më duke. Edhe jam interesuar, dhe më thënë, një kulturë ndryshme që përgjene. Si po të duken çmime sot, kanë vërtet ullje apo do doje të kishte akoma më shumë? Në fakt, ka ullje, edhe më përgjene. Qenë libri print, apo mendojnë që libri elektronik mund të ishte më mirë? Libri print është më i bukur. Sidomos ka dhe kopertinën, unë jam edhe designer vetë edhe jam edhe designer shtypi, dhe më thënë, kam punuar edhe si designer shtypi edhe i kam qef të gjera, dhe më thënë, të printuar produktin final. Librat i ble vetëm të kur është Panairi, apo edhe në gjdo muaj, sa është ti do ble në libra? Në fakt, edhe kur kalem në rrugë, mund të shikojmë një librari të vogë, dhe më thënë, edhe qëfar nga bërë interes, dhe më thënë, mund të shikojmë të shikojmë. Panairi, është tjeshtë, knajsin vete. Ta libra ke marrë ti, apo i ke marrë vetë, apo ti ka marrë mami? Ta marrë vetë. Ke marrë vetë? Po. Po që libri ke marrë? A bitin breku si peshen. Po pëse ke marrë të libër të pëlqen? Po. Unë jam të po, kja është e promovimi i libër të profesor Primo Shlaku të pafajsia, që i bani një zbërthim të mrekullueshëm, me të bame e ble, edhe të aman në fjalë të funit të promovimit të ishte, a mund të nërtohet jetë edhe shoshnia me pafajsia? Për zgjedh edhe për kthysat shumë. Sepse ka shumë libra që i kam blej me shumë dashnije, më ka zhgënjy për kthejme. Faleminderit. Është parasysh originalet e vjetër që kena lexuar. Megjithatë sot është një mrekulli. Vajza online nga Zoe Sub. Pse kjo zgjedhje? Nuk e ke parë dikur review të këtij libri apo? Jo, po do të thënë thjesht e pash, lexova këto edhe mendoj që përshtatet shumë me vjetën e përditshme që kemi ne si fëmijë, si adoleshent. Zjet librat për moshën tënde apo i zjet librat për më të rritur se mosha jote? Po, duke qenë se mund të na tregojnë diçka që mund ta ndihmoj i lexoj të dyja, mund të për moshën tonë sepse mund të thonë ndonjë gjë, edhe për më të rritur se duhet paraprakisht të është libri Kapiten Mrekusit Teta. Një nga librat e rinj të Kapiten Mrekusit ishin tre. Ky seriali parë i ri që quhet Teta. Ka dalë Teta 90, ky është Teta. Dhe si ka pak. Po pse të pëlqen ky libër? Sepse është shumë fjalë për të qeshur. Edhe ky libër flet për një dy çuna me emrin Gjorgji dhe Haroldi edhe që drejtorin e tyre kishin të ligë dhe i himptomizua me një unas 3D dhe a ju shdrua në kapitën mrekusi. Mi, që do i thua është i gjithë pas më mëshatarve të fëmijëve tjerë të vegjër për libra, do i thua është një mesaj aty që të mësojnë edhe të ledzojnë sa më shumë libra? Okej, ledzojnë sa më shumë libra dhe se do beni shumë të zgjuar dhe do beni të pare të klasë. Atër është kjo, Bila, e pëlhurave, është katra, jam duke lexuar 300, ndërko, mora 4. Është edhe kjo tjetra, nga titulli duket interesant. Kështu që... Si e bën përzidhjen e librave ti? Do më thënë jetë klasiko, tek titujt e rinj? Romanët, kryesisht jam tek romanët. Si të duken çmimet? Kishte vërtet ullje, apo? Shumë mirë, kush do të lexoj? Shumë mirë. E merë edhe pa ullje, thë? Po, sigurisht. Për të gjithë ata që duan të gjejnë ushqim për shpirtin, duan të ndërtojnë ekonominë e mendimit dhe të fitojnë luftën me dhjetra kafenet e qytetit. Ky Panair ofron të gjitha mundësit përmes shumëllojshmërisë së botimeve dhe titujve të larmishëm.